lidhen me fushën ekonomike. Çfarë mundësi për investime të përbashkëta në Kosovë dhe Shqipëri mund të sjellin ato? Në fakt, kryeministri i Shqipërisë sa herë që vjen në Kosovë, krijon momente historike dhe e vlerësojmë këtë mbledhje të qeverisë shqiptare me atë Kosovës si një nga mbledhjet e suksesshme që janë nënshkruar më shumë se 19 marrëveshje e që kanë të bëjnë disa me çështje kyçe ekonomike për qëllim të vetëm rritjen e shkëmbimeve tregtare mes dy shteteve tona, por edhe me gjerë. Kur them me gjerë, është fjala për mundësi e shfrytëzimit të portit për rinjë që do të bëhet dhe hekurudhave që ashtë marrë tashmë një vendim për vizibilitet e që janë ndarë nga dy shtetet, njëra Shqipëria 1 milion, kurse Kosova 900 mijë euro për vizibilitet të këtij projekti,